hytbet e gjumas. Dispozita e namazit të gjumas Namazi i gjumas është i detyrueshëm, madje bën pjes në detyrimet më të sigurta në fen islame. Detyrueshmëria e këti namazi është e pohuar nga kurani, suneti dhe mendimi unanim i djetarve. Për sa u përket argumenteve nga Kurani, mund të përmendim fjalën e Allahut të madhëruar që thot: O besimtar, kur të thirreni për të falur namazin e Xumas në ditën e premte, nxitoni për ta përmendur Allahun dhe pezulloni tregtin. Kjo që ta dini është më e mirë për ju. Sure Xuma ajeti 9. Kurtubiu ka thënë: Allahu i Madhëruar e bëri të detyrueshëm namazin e Xumas për çdo musliman. Duke iu kundërvën atyre që thonë, namazi i Xumas është farz kifaje. Shumica dërmuese e ymetit dhe e dietarëve janë të mendimit se ky namaz është farz i detyrueshëm për çdo dhe këtë e pohon më shumë fjala e Allahut të Madhëruar që thotë: O besimtarë, kur të thireni për të falur namazin ditën e premte, nëzitoni për ta përmondur Allahun dhe pezulloni trektim. Në grupën e aditheve që pohojnë do mëzdo shmërin e këti namazi që të përmondim fjallën, a, do të përmondim fjallën e profetit e lejselam që thotë, shkuarja për në namazin e gjumasë, është detyrim për këdo që ka hyrë në moshën e pjekurisë e për cilë nësa ju ndërsa Albani e ka konsideruar si hadith të sakt. Në një hadith tjetër i dërguar i Allahut a.s. ka thënë, <coughs> duhet që disa njerës ti apin fund mungesës në namazin e gjumas. Për ndryshe, Allahu do t'u avullos zemrat dhe do të konsiderohen si të pakujdeshëm, e për cilë muslimi. Pas këti hadithi, imam nevojë ju thotë, në këtë hadith mësohet se e gjumaja është farz i detyrueshëm për shdo njeri. Gjithashtu i dërguar i Allahot a.s. ka thënë, ku shdo që humë tre gjuma nga pakujdesia, Allahu do t'ja vullos zemrën këti njëriu, e për cilë nësa ju i bni magje, ndërsa Albani e ka konsideruar si hadith të saktë. Për sa i përket mendimit unanim, themi se Ibn Mundhiri është shprehur se mendimi unanim i dietarëve mbështet detyrueshmërinë e, e këtij namazi për çdo njeri. Qulbet e Djumas.